unë jam shumë vetja të mi. A jam të mi shumë vetja? Për dhënë jam të mi vetja? Se ti mi e, a mo ti i pak në ciklet, a dhe në aso që ka përmenojnë ata jashtë? Ju, për normal. A ki që të mene? Po normal që ki. Normal që kam pak zërë, se thme një njave dhe në resho. Ti ma e shlirëshme, unë jam pak ma... Se nuk më jone mund shu sa teja, po ka? Që është ardit i promë, sa ti pak ma e matë. Unë jam bëjshë normal që është pak ma e matë, se... Se jam dhe që është ma e ma dhe nuk... E që është të ku? E ti e ji... Vetë. Ma nëresh. A, më ndove vëllë. Me i më lësë ota më më vëllë. Dikur, kur ti në ameroqët. Pude, se kështu abdhe në palidhje e më vëllë banë. Dhe të ishat e pëtu në ishtin në tonë, për të një litrës. Ani, okej. Dhe i lojnë atë ishat në dyja bashkë. E prishë blozën e rejë. Ishko me bonë, e kanë shtita, shtatë që në atë rëtë. Ju është në është mëstoj, po nuk banë. Kush e ka shtitë dhe të me fullë. Barë dhe zë, ku që ja kishën këtë në gjyrat. E lëberë, që po do me dollë këmisha me lulla. Po nuk mund është me thonë, të dikuj pa e poa, dhe cëla i kashtë. Po kush e kashtia, i do të me pramë. Kush e kashti pramë? Shko dyjo në kush e kashti pramë, të ma qinë nasë jam ka. Po s'ko lidhja, vetën. Ju. A ke mëndu, ku më ka te i që ke kongë? A mosa, a ki po të qështë duket shumë vëgjel këto life me modhe, shumë apësirë, në ekstrem. A mo shumë, qështë të me posë shpinë sa bukër? Qëka është modhe? Shumë kam qefë dyqysh. Para me në kitë ka u qërë një vend. Ka qëka ishe ki një vend, abden, me nënë që i e mbë tjetër. Henë këto tjetër sen, a nej tjetër sen, a mo shumë bukër kanë bo. A den, i kanë përdur këtë gjyrat. Në hanëmoni mundësi shumë të mirë, të? Shumë. Se kësha me nënë që u ka që mirë, ka që letë. A për dhe mundësien të të ndopër, dhe të me di që është me shfrizu që atë mundësia, për dhe? Ku dhe? Se dhe të me po menë që ki me dolli ashtë atë. Koko, ma zisë po presë, me shku në kofë e temë, edhe më në këshyrë krejtë, ajzë. Ashtë të kështu më kanë këshyrë, po që ta është pak më ndryshë. Për paraminoj kushtë të më këshyrë, të shku, shuqja ime, së për përmeni amë në namë. E dena e që kam në nëshë. A kemi ndu pështetë, maj? Pështetë, jam a pëmëshe? Po, dy që po rëzit. Pa, më më kopë ka mirë, a bëllë i që të po. Unë jam kështë të një ditë. E ato anë që përpora, si e kam pështetë. Qështë po du, ku anë? So i kena, bre? A, ku të shuhe taja dënimi, unë e fartë nuk e di. A, vëte që është bëhët? Do të më nëllë para kamë, po ku me gjithë unë kamë, në qëtë? Që, a pak më loja ku gana? Qëtonë, jo, jo, qërë këtu... A ti e merë që ato që ati e në qëto? Në mu i shumë e në zonë. Edhe ka të shkë kamë i Irak i me shkuatë.